Jemi rikthyer përsëri në studio, siç e përmendëm më parë gjatë bisedës me psikologën. Shumë vende në Europë kanë vendosur që të nisin një mbyllje dhe një izolim të dytë. Një prej tyre është edhe Britania e Madhe. Kryeministri i Britanisë ka deklaruar se në datë 5 nëntor do të fillojë dhe do të nisë një izolim i dytë për Anglinë, i cili mund të zgjasë deri në 4 javë. Për të diskutuar më shumë për këtë çështje, unë do të kem në një lidhje Skype mjekun Adrian Fandi, pikërisht në Angli. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mëngjes, faleminderit që na mundsuat këtë lidhje Skype. Lutem. Unë do doja që të flisnin pak se si është situata në Angli tani disa ditë para izolimit. Situata në Angli filloi të rëndohet javën e kaluar. Pa? Deri para një jave unë punoj në një spital ku në shërbimin e urgjencës ku vinë të murët me Covid edhe aty kanë impaktin e parë me spitalin. Deri para një jave kishim një cëmur, dy cëmur në ditë, pak më shumë edhe që kishte nevojë për shtrim edhe kishte nevojë për trajtim me oksigjen dhe me ilaçe të tjera. Kurse nga entja e tutje filluan të vinin të paktën 2-3 pacientë çdo orë edhe me pneumoni të rënda virale, me nevojë për trajtim me oksigjen, me nevojë jo për intubim, po për fillimin e CPAP, një lloj maske që vjet që futet në kokë dhe jep oksigjen me presion për këtë cëmur. Nuk dim se ta shpjegojmë, si ta shpjegojmë këtë gjendje, sepse o është rritur morbiliteti i cëmurve, por njëkohësisht ajo që është rritur shumë është edhe numri eksponencial i të prekurve me virus. Kjo ndodh për kohën mbase ose për rritjen e kontaktit midis njerëzve, mos mbajtjen e maskave, mos mbajtjen e saktë të distancës që ndodh. Okej. Okay. Ditët e fundit ka pasur pothuajse çdo ditë rreth 20.000 të infektuar në Britani. Çfarë masash ka marrë shteti deri tani para se të merrte masën e izolimit? Kur flasim për të infektuarit nuk janë të cëmur. Ajo që na intereson më shumë ne nuk janë 20.000 apo 1 milion të infektuar. Për ne në intereson sa janë të sëmur, tamam, se të infektuar mund të jenë edhe 100.000 brenda një dite, po këta nuk kanë simptoma, nuk kanë shenja. Këtu që që për mjekët më e rëndësishme, nuk është numri të infektuarve, por numri i të sëmurve, ata që japin shenja klinike. Britania, qeveria ka vendosur për këtë karantinë sepse u rrit numri të shtruarve në spital dhe në një mënyrë të menjëhershme brenda disa ditëve. Kështu që qeveria, mund të themi, ka filluar për të evituar panikun, ka krijuar këtë lloj lockdown, që një mbyllje të gjitha lokaleve, të gjitha pubeve, të gjitha bareve, vetëm shërbimi do të bëhet take away, duke e konsumuar në shtëpi. Njëkohësisht, kufizimin e lëvizjes në qytet nuk e ka vënë vetëm duke këshilluar njerëzit. Shpresojmë që njerëzit jenë të bindur, po është vështirë të bëhet kjo. Po në Angli, a kanë qenë maska të detyrueshme në ambiente publike? Në ambiente për jashtë nuk janë të detyrueshme, por në ambientet e mbyllura kanë qenë të detyrueshme gjatë gjithë verës si gjithë Evropa. Fakti që nuk mbahet maska për jashtë është... Do të ishte mirë sikur të vije maska për jashtë, sepse ti nuk e di kush është ai përballë që ecën në trotuar me ty, nuk e di kush është ai që është duke ecur me vrap përballë teje, sepse ai mund të nëpërmjet frymarrjes mund të kontaminojë ty. Maska në publik për mendimin tim është më e vlefshme, sidomos për njerëzit që janë në rrezik moshe. Ata duhet ta mbajnë maskën 24 orë në shkallët e pallatit, në kur dalin për jashtë shtëpisë e tjera. Numri i cëmurëve që është në këtë periudhë është më shumë grup mosha midis 40 dhe 70 vjeç, mund të quajmë ata që ndjejnë veten akoma të rinj. Kurse pacient me moshë mbi 70 vjeç ose të vjetër, jo pleq, që themi ne, janë shumë pak ose gati zero. Duke marrë parasysh këtë numër të lartë të infektimesh dhe të sëmurëve, a ka rrezik të ketë një kolaps të spitaleve? Qeveria mendon që në qoftë se ecë me këtë ritëm, flitet që në periudhën e krishtlindjeve spitalet nuk do të jenë më të në gjendje që të përballojnë fluksin e cëmurëve. Është një gjë në qoftë se vinë 1, 2, 3 pacientë në ditë, atëherë ti trajton ke dhe kapacitet, por në qoftë se të vinë 100 pacientë brenda një dite,
nuk ka spital në botë që ta përballoj këtë lloj, sepse nuk ka 100 shtretër gati për këtë pacient, nuk ka të paktën 30 doktorë që të merren me këtë pacient, plus për doktorë të specializuar që të merren, që të kurren këtë pacient, sepse ti nuk mund të mbash 100 doktorë për 30 pacient, do mbash 20 doktorë për 100 pacient, pak a shumë. Tjetër gjë që kryeministri foli para kur dha intervistën e tij të shtunën, sa që nëse vazhdojmë këtë ritëm, mjekët nuk do jenë në gjendje të trajtojnë më cëmurët, do vendosin kush do jetoj, kush nuk do jetoj, kush do marrë oksigjen, kush nuk do marrë oksigjen. Kjo është gjë deontologjike për mjekët, sepse ne duam që t'i kurojmë të gjithë, pavarësisht se çfarë flet kryeministri që ne do jemi ata që do vendosin. Nuk mund të vendosim ne kush do jetoj, kush nuk do jetoj. Ne do mundohemi se cili të jetoj, pastaj se sa do doj Zoti, nuk e dim këtë punë. Po si po funksionon në spitale? Ai që vjen i pari i shërbehet i pari apo kush është në gjendje më të rëndë, mjekët kujdesen më parë për atë? Jo, kemi një sistem triazhi. Natyrisht ai që është në gjendje të rëndë kalon gjithnjë i pari. Në Itali, në Angli është sistemi i radhës. Kush vjen i pari, do të thonë ndiqet i pari, nuk është se do presi shumë për të parë, nëse ka sa do rinë në spital gjatë kohës. Mund të presi dhe 4 orë, që është targeti nacional, mund të presi dhe 8 orë derisa të lirohet një shtrat. Nëse njëri ka nevojë për oksigjen, natyrisht mjeku dhe infermieri shkojnë direkt te koka e pacientit, i japin oksigjenin, marrin parametra, bëjnë analizat e tyre, bëjnë ekzaminimet e tyre, por natyrisht nuk mund ta shërosh pacientin për 5 minuta. Ajo që duhet është vazhdimësia dhe fillimi i protokolleve, fillimi i trajtimit për ta cëmur. Njëkohësisht, përveç atyre pacientëve, janë dhe pacientët që nuk janë në gjendje të rëndë, por rëndësi ka që të fillojnë terapinë sa më shpejt në mënyrë që mos të arrijnë në gjendje të rëndë, duke ndjekur gjithnjë protokollet që janë nacionale në këtë shtet. Po, doktor, po cilat janë zonat të cilat kanë numrin më të lartë të infektuarve? A kemi një informacion? Po, janë zonat më shumë të veriut të Anglisë, duke filluar nga Birmingham, Manchester, Liverpool dhe kufiri me Skocin. Janë zona që janë, sistemi shëndetësor nuk është njësoj si Londra, kanë edhe ata mungesa në personale, mungesa në eksperiencë, mund të flasim, por me gjitha të është një zonë që nuk ka qenë e prekur në pandeminë e parë, ka qenë më pak e prekur, më shumë e prekur ka qenë jugu i Anglisë. Kjo tregon që kush e ka kaluar këtë virus, ka krijuar imunitetin e tij dhe vazhdon të jetë i mbrojtur nga virusi. Po, kurse ata që nuk e kanë kaluar, për mendimin tim të gjithë do ta kalojnë, nuk shpëton. E kuptoj. Në ndryshim nga vala e parë, nga momenti i parë i pandemisë, kjo valë e dytë, çfarë diferencon? Viremia me ulët. Për shembull, në valën e parë ne kishim numra, po edhe numrat ishin të tjerë sepse varet nga numri i testeve, ku kishim shumë të sëmurë për totalin e tamponeve që bëheshin në atë periudhë. Por si tani kemi më pak të sëmurë për numrin e tamponeve, edhe pse janë të prekur, po jo të sëmurë të tjerët. Kjo tregon se është rritur shumë diagnoza në teren dhe arrim të marrim vesh sa janë të prekur, po jo dhe sa janë të sëmurë. Të sëmurët janë ata që shkojnë te mjeku, që vinë në spital dhe që kurohen. Në këtë shtet, mjeku i familjes praktikisht është zero. Nuk shikon pacientët, nuk ishi vetëm bën vizita online, po nuk mund të bëj një vizita online, se që jam duke folë me ju tani e të thejmë, hape gojën, bulle gojën, si e ka syrin. Është për mendimin tim është pa kuptim. Unë duhet ta prek pacientin, ta shikoj pacientin, të shikoj si flet pacientin, edhe pasaj të them një, të mendoj për një diagnozë para se të vendosë e çfarë ka pacienti. Kështu që çdo gjë ka ngelur në karikën, në kurrizin e mjekëve spitalor për këtë periudhë. Kështu që... Po, në lidhje me sjelljen ose me trajtën e virusit, është vënë ndonjë ndryshim? Virusi është gjithnjë agresiv për ata njerëz që janë të ndjeshëm ndaj virusit. Asnjë nga ne nuk e di se çfarë do të ndodhi nëse u marr virusi, mund ta kalojë në gjendje të rënd, mund ta kalojë në gjendje të lehtë apo pa simptoma. Ajo është personale. Dikur në periudhën e verës mendoj se virusi ishte më i lehtë. Ishte
prekte më pak njerës, filloj të përhapi më shumë të rinjë, në moshat e reja nuk kemi të sëmur që vinë në spital dhe ka nevoj për virus. Fëmit janë pothuajse të gjitha simptomatik, moshat 20 vjeçare, deri në 30 vjeçare ka pak ka shumë mund t'jenë dhe raste që nëmbronë rallë, dhe ata e ndjenë veten më të fort edhe janë ata që e përhapin më shumë virusin duke takuar prindrit, duke takuar shokët e tyre më të vjetër dhe kur fillojnë simptomat pasaj në familje, atëherë nuk e kuptojnë se kush e ka sjellë, djali, kushuriri, nipi, vesa. Virusi është si punë shiut, në berë ishte më shumë diell njerëzit.